kapja negociatore nuk ka lidhje fare me këtë rast, e lirëm pastaj me këtë gjest. Hapja e negociatore është tani më një çështje politike që do të thotë për të garantuar vendimmarrjen e gjitha shteteve anëtare, pasi Komisioni Evropian ka dhënë një rekomandim pozitiv pa kushte, bazuar në një raport progresi mbi Shqipërinë, për cilin unë dhe të gjithë ne që kemi punuar për t'i arritur kësaj dite, jemi me, besoj, legitimitet plot shumë krenar. Sigurisht që nuk është fundi, është thjesht përfundimi një faze dhe përpjekja për të hyrë në një fazë të re, edhe më të vështirë, reformash dhe rezultatesh.